يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد فالندريمت ذل افدريمت تكون وتم الله تفشبلوت أتى فالندروين بريتين ديم ذا فالي كركويم درسا پرشندتية تونا تشوفشم بزطرين يرزيمت محمد عليه الصلاة والسلام فاميلين شوكت ذا جثتا تسلت پسوين روغنتي جنامشم. Vëllezër dhe motra, Ramazani padyshim se është muaji i mirësive dhe begative të shumta. Ai po kështu është edhe muaji i mundësive dhe shanseve të ndryshme të shumta për faljen e mëkateve. Ramazani në një farë forme paraqet atë gjën e humbur të besimtarit, paraqet atë orientimin cilin e gjen besimtari për të kthyer tek Zoti dhe tek knatësia e ti. Me gjithat, Ramazani është vetëm një muaj. Apo, si shtetë Allahu Gjelle wa Ala, e jamen ma'dudat, Ramazani është në ditë caktuara e më pastaj kalon. Me kalimin e Ramazanit, kalon edhe mundësia për faljen e mëkateve. Bashkarisht me të shkojnë edhe mundësit dhe shanset e shumta për faljen e mëkateve. Nga këto besimtari duhet të ketë kujdes që Ramazanin të shfrytëzoj maksimalisht. Thënë ndryshe, besimtari që ushtanim duhet të vendos që të ketë një moto, e ajo është shfrytëzimi maksimal i muajit madhreshëm të Ramazanit. Kjo nga se koha është edhe më shtrenjt se sa ari, se sa floriri, për arsye se humbja e arit mund të rikthehet, mund prap të fitosh atë, ndërsa koha nuk mund të rikthehet. Dhe nga këto, Allahu Gjelle wa Ala, duke aluduar në rëndësin që koha ka, thët, wal asr innel insane lefi khusr, pasha kohën vërtet njeriu është në një humbje të madhe, me përjashtim të atyre të cilët kanë besuar dhe bëjnë vepra të mira. Pastaj Allahu Gjelle wa Ala në Kur'anin famlart jo vetëm që betohet në kohën, por të regon se humbje e saj është dëshprimi më i madh cilin mund të ketë njeriu. E dini farë mirë se në Kur'an Allahu Gjelle wa Ala kur përshkruan njeriu një cilin datë nga kjo botë, përshkruan me një kërkes cilin e ka për Allahut për të rikthyer prap në këtë botë. Por Allahu Gjelle wa Ala nuk jep një mundësi të tillë. Allahu nuk ja mundëson që të rikthehet në këtë botë e të përmirësoj gabimet, të mbush kohën e kaluar, ndoshta në gjëra të pahishme, në gjëra të pavlera, të mbush atë me adhurime. Dhe nga këto ne duam që mos jemi prej atyre të cilët në ato çaste do të dëshprohen, do të pikëllohen, por përkundrazi, të jemi prej atyre të cilët do të duan të përshpitojnë vdekjen, për arsye se përshpitimi i saj nënkupton takimin me Allahun dhe me kënaqësitë të cilat ai na i dhuron. Nga këto, për të arritur këtë përshpitim, për të arritur këtë kënaqësi, padyshim se duhet të shfrytëzojmë Ramazanin në maksimum. Duhet që të përfitojmë sa do që të jetë e mundur prej ti. Dhe këto, unë me lejnë Allahu Gjelle wa Ala, do të mundohem para jush që të ofroj disa prej gjërave më të rëndësishme që besimtari kohën e ti duhet t'u kushtoj atyre. Do të bëjmë një listë prioriteteve në mënyrë që në këtë muaj të madhreshëm, jo vetëm të bëjmë mirë, por të bëjmë atë që është më e mira, e pa dyshim se kësaj liste apo këtyre prioriteteve tona duhet t'ju parapri Kurani familartë. Kurani është libri i Zotit, cilin Allahu nuk e zbriti për dekoruar vitrinat, por e zbriti që t'jet udhëzim, që t'jet udhërrëfim për ne. Allahu në Kur'an, në kapitullin El-Bekare, thot,
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ألف لام ميم كو قرآن أشن يليبن تسلين نكا فارد شم اي اي أشت أدازم پر تدوات شمل قرآن ندشتا أتو چه دوت ننزسنين دوت نموتيوانين پر تلزوار قرآن نكت موي تمدرشم پا دوشم سيان شپربليمت مرمنس تتي پیغمبر عليه الصلاة والسلام سيج ترانسمتون ابن مسعودي كثن من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بأشر أمثالها كوش لزن نغا قرآن چوفت وتم نشكروين اي پرتا كا نسواب نسواب شفربليت تيزوتي شم فشوت مذيت سش كشتو ثت پیغمبر عليه الصلاة والسلام سيان نشامبل لا أقول ألف لام ميم حرف نكثم ألف لام ميم أش نشكرون ولكن ألف حرف لام حرف ميم حرف بارثم ألف أش تشكرون چنن كبتون ذيت سوابة لام أش تشكرون چنن كبتون براب ذيت سوابة ذا ميم أش تشكرون چنن كبتون براب ذيت سوابة إتاش مي ماتماتيكن متثيشت نسه دشيران تدش سسا مون تپرفيتاش نموين رمضان Nëse kohën tënde ja kushton librit të Allahut xhallahu ala, atëherë ndalo dhe llogarit se sa fjalë janë në Kur'anin famëlar. Sa shkronje më konkretisht janë në Kur'anin famëlar. Do të gjesh se janë mbi 300.000. Dhe me një llogaritje të kësaj shifre me këtë 10-shën që pejgamberi alayhi salatu wasalam përmendi, pra për një shkronjë ti shpërblesh me 10 të mira, atëherë me një lexim të Kur'anit ti do të fitosh hiç më pak se 3 milion të mira. Kam përshtypjen se sikur këto të mira të konvertoheshin në para, në euro apo në dollar, ne të gjithë do të vraponim pas kësaj, por mjeresht kemi harruar se e mira e ahiretit, e mira e Allahut është shumë më e madhe dhe më rëndësishme se sa e mira materiale. Kur'ani nuk mjafton vetëm me kaq. Ai nuk sjell vetëm këtë. Kur'ani është miko dhe dosti më i mirë për njeriu në ditët më të vështira. Në ditën e kiametit, në atë ditë kur trishtimi do të ketë kuptimin e vet, pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi." Lexojini Kur'anin, nga se Kur'ani në ditën e kiametit vjen si ndërmjetësues për lexuesit e tij. Por jo vetëm ndërmjetësim, jo vetëm që shpëton besimtarin nga ai tmerr, nga ai ankth, nga ato trishtimet e ditës së kiametit. Përkundrazi, Kurani besimtarin edhe e nderon, e lartëson. Në një hadith, cilin Sheikh Albani në Sahihul Jami e konsideron si të mirë hasan, qëndron në ditën e kiametit, Kurani do t'i thotë Zotit: "O Zoti im, vishe lexuesin tim dhe Zoti lexuesit Kur'anit, mbamendësit Kur'anit, hafizit të Kur'anit do t'ja vendos kurorën e nderit." Pastaj prap Kur'ani thot: "O Zoti im, shto vishe prap lexuesin, hafizin e Kur'anit, mbamendësin e Kur'anit, atëherë Allahu do t'ja vesh atij rrobën e nderit." E pastaj do të kërkon Kur'ani dhe do thot: "O Zoti im, ndahu i knaqër me hafizin tim, me mbamendësin tim." Dhe Allahu do të alertësoj, do të nderoj atë, dhe për çdo ajet të Kur'anit, Allahu do t'ja jap ati një të mirë. Ndërsa ju të nderuar vëllezër dhe motra, keni mundësinë që këtë të mirë të arrini gjatë muajit të Ramazanit, duke koordinuar kohën tuaj për leximin e Kur'anit. Nëse jeni të interesuar që ta lexoni Kur'anin, atëherë koordinon e kohën në atë mënyrë që pas namazeve, para namazeve, apo në kohët kur vlera e leximit është jashtë zakonisht e madhe, pra në kohët në mesnatë, në kohën e syfyrit, atëherë caktojeni një kohë që t'i kushtoheni librit të Allahut. Pastaj gjëja cilës ne duhet t'ja kushtojmë kohën tonë është namazi. Jo vetëm që ta falim namazin, për arsye se një gjë e tillë nuk diskutohet tek besimtari. Po në këtë muaj duhet që të jemi më të vëmendshëm, që namazin ton të falim pa tjetër në gjemat.
پرارسیو سه ترانسمیتان امام مسلمی نصحیح نتی پیغمبر علیه السلام کتن بسمتاری اتسلی پرزنتان نمازت اوبلیگوارم مر عبدیسی می پرپیکمری پستای فالت می پر اولی می دوتشمری الله دو تیا فال تجثم کاتت افوگلا نسه که نکبر دنیا مکت تمال یابلین شوم چه کوها یون اجندا یون جت موایت رمضانت تلیدت پاتیتر من نمازن تلزویم قران پارا نمازت تلزویم قران پاس نمازت ا کشتون پاستای پریزرا وتیرا چلاو نه دوت یو کشتون و مند شوم جت رمضانت اش پر کویتیمی اللهت جل و علا پر ارسی سلام قران فنار کتن فذکرونی اذکرکم م پر کویتانی چ اذن یو و چ پر کویتای ابن القیم کتن سیکور مس کشته اسنی مرسی تیتر نگا پرکویتیمی نگا ذکره وتم کیا دوت میافتانته پر ارسیه سه تت پرمند الله ورتت ورتت اشت ندر ده افوندت ایا چ نه دوتا کیمه سی پرایورتت اشت پادوشم لوتیا نگا سه سی چ دنه نموین رمضان لوتیا کا نیبلر یاش زکنش تماده پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سی چر ورتتوان حدیث كثن ثلاثة دعوات مستجابات اكزيستوين يان تري لوتيا تسلت الله إبرانان نوكي رفوزان ايوش دعوة الصائم ودعوة المظلوم ودعوة المسافر لوتيا جروسيت لوتيا اعتيشي يجبر بادريتسي ذا لوتيا اولطارت مشينسن موين رمضان الله جل وعلا پر چدو دیت بسمتار و ولن دیسپوزیشن شپتیم نگا زیار جهنمت سی چندرن حدیث ولله عتقاء من النار وذلك كل ليله ذا الله جنات لرن نزت نگا زیار اون یو پرفرای ذا ثراس چتلوتنی الله جل وعلا تی شپتای نگا زیار جهنمت تلوسنی پوکشتو ادا پرنیو والسلام علیکم ورحمه الله وبرکاته.